Opozita bën bilancin e tryezës së një dite më parë që duket se i bashkon në një pikë, largimin e kryeministrit Berisha. Ajo çfarë vijon të ndaj është forma që duket se ka kushtëzuar dhe formulimin e një iniciative të përbashkët në letër. Partia Socialiste është partia lider e cila udhëheq rolin opozitar për të gjitha problemet e mëdha dhe të rënda që po përballon vendi, probleme që kanë të bëjnë me varfërinë, probleme që kanë të bëjnë me korrupsionin, probleme që kanë të bëjnë me drejtësinë dhe me sigurinë, dhe është një rol të cilin ne do të vazhdojmë ta bëjmë. Besoj që sot është dita për të ftuar të gjithë shqiptarët që nesër të jenë në protestë, për të protestuar për më shumë siguri, për të protestuar për më shumë drejtësi. Pozitive është që opozita takohet, sepse është koha për një bashkim sa më të gjerë, është tjetër gjë se si e koncepton luftën politike njëra apo tjetra parti, por partia jonë ka qenë shumë e qartë që e vetëmja reformë që mund bëhet në këtë qeveri është largimi kësaj qeverisi. Por kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta vijon të këmbgul se opozita nuk ka kohë të presë zgjedhjet e radhës parlamentare për largimin e kreut të ekzekutivit. Ne jemi për objektiva konkrete dhe për veprime konkrete të opozitës në parlament dhe jashtë parlamentit, po gjithmonë të standardeve demokratike që imponojnë dorëheqjen e Berishës sot dhe jo që presin se ndoshta Sali Berisha do të ikë në vitin 2009. Propozimeve të saj, opozita i shton dhe një tjetër opsion, mocionin e mosbesimit ndaj kryeministrit. Edhe në parlamenti mund të rrëzohet Berisha, një mocion vlerësoj që tani ka shumë deputet edhe të djast, që e kupton që duhet ndalë krimi, që e kupton që duhet shkputen a krimi, dhe që e kupton që mund të vijë radha. Ne e mbështesim fuqimisht çdo mocion për shkarkimin e kryeministrit Berisha, por duam t'ju kujtojmë që të gjithë opozitarëve sot. Teme ndryshime që bën 21 prill, para se të bëjmë 70 vota për të që Berishën, duhet të gjejmë edhe 70 vota se kush do të zvendësoj Berishën. Të gjitha opsionet janë në tavolinë dhe ne jemi të hapur për të diskutuar çfarë do lloj propozimi që mund të sjellin aleatët tanë. Do të thotë që procesi që filloi dje me tryezën nuk është një proces i mbyllur. Aksioni më i afërt opozitar është protesta në shesh kundër pasigurisë dhe për më shumë drejtësi, një iniciativë e Partisë Socialiste. Partitë e tjera në opozitë pritet gjithashtu të bashkohen protestës, duke mos përjashtuar dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim. Gjithsesi, një vendim përfundimtar kjo forcë politike do ta marrë gjatë një mbledhje kryesie të njëjtën pasdite në orën 19:00.